Shikujës të ndëruar, mirë mbrama për shëndetje, po nisim javën e rej bashk me emisionin komplot, ku nga sonte deri në të ejnëtën, duke filluar gjithënat pra nga ora 25 minuta, deri në ore 25 minuta, do të jemi së bashku për cilur të kju për të shtjeluar dhe analizuar temat të cilat janë mjaft interesante kryesisht nga sfera e konspiracioneve. Javën do të anisim me një tem, cila ka të bëj me formimin e një partijet të rej pra apo vjen një parti e re në Kosovë me frim fetare. Do të shohim fillim e shtorën dhe pastaj do të këtemi në studiu me analizën. Ekstremizmi fetar është një prej qështjeve të cilat shpesh diskutohen në shoshrinë kosovare. Ma në periudat të caktuara, kishtë alodime si një gjetil ishte shëndruar edhe në fenomen. Pikrisht kjo qështje shpesher nëzit polemika me staboreve të ndryshme, të cilat kryesisht ndoa në dy grupe, ata që mendojnë se Kosova është një vend potencial ku mund të formohen celula radikale të islamit dhe të tjerët kryesisht përfajsues fetar e shohin ekstremizmin si një produkt mediatik për qëllime politike. Me gjitha është tjelimi i islamofobisë në Kosovë është tejet problematik. Shumica mendojnë se islamofobia nuk eksiston si fenomen në Kosovë, duke marë në fakt masën e madhe të njerëzve të deklaruar si musliman rrëth 95% duke qenë si sistemi politik në Kosovë dalohet si një republikë demokratike për fajcues e se parlamentare shumë partijake në vitin 2010 u formua partija e drejcis, e cila e definon vetën si bashkim vullnetar politik i qytetarve të Kosovës të cilët të frimzuar nga besimin e zot dhe të përkushtuar për kom dhe atë dhe angazhohen për ndërtimin e shtetit demokratik dhe qeverisje të ndërshme. Në pëll krejt të kundërt, së fund me është formuar këshili inicues për formimin e të quajturës, levizja për praktisin vëllnetare të fesë islame, me moton të jemi vetëm shqiptar. Për të i peshëvisë të Kosovës, hoxalar, sheh dhe qytetar, kanë komentuar kryimin e këshillit inicues për formimin e kësaj levizje. Mes dinamikës politike të Kosovës dhe njarjeve të fundit, rjedhe edhe mund të linë pyetja nëse po formuat një partije rejnë në Kosovë dhe nëse po, atër a do të mund të thujej potencialisht ekwilibrin delikat të ekosistemit politik të Kosovës. Kemi për kështu storjen paralajmruse të emisionit sotëm komplot, pra po nisim jave me këtë temë se apo formohet një parti e re në Kosovë me frymë fetare. Filëm është dhe të dëshurëm i së ardhje panelisteve të regull të emisionit komplot, profesorit Mustaf Bajrami, teolog e pashtu edhe njësi qërti vendërkomtare, minë mërëma mirë së erdhët. Minë mërëma. Dhe studiusit të konspiracione varja në Islam Niku, minë mërëma rënit, mirë së erdhët. Minë mërëma mirë së Po vidhëm sënë të me juve, me qenë se do të shumë që ofse keni ato informacionet e cilat i keni zakonisht ju e ju të tjere në prapavit shumë qështjeve. Po, po formohet një partijere në Kosovë? Pas, po thëmë, tjegjes e disa kartave uh, të subjekteve dhe levizjeve e iniciativave të ndryshme politike, të disa të registruare, disa uh, pak pa registrimit të shuara apo të uh, shfrydzuara për uh, për uh, si trampolin, për kalem në subjekte tjera politike, uh, duket se është uh, shfaqë ndoshta edhe synimi dhe nevoja për e, eventualisht për e, themelimin e një levizje të re e, islame të subjektit politik që në fakt i mungon skenes politike në Kosovë pasi që e, prej filimit kushtimisht po them prej filimit të pluralizmit politik pas, e, pas vitit 2000 në Kosovë ka pas ambicje politike të individve, e pastaj edhe ambicje politike të grupeve të ndryshme që të themelojnë formacione politike në si subjekte politike dhe të të garojnë me to në në skenën politike në zgjedhjet në Kosovë, që është në nivel lokal apo edhe në nivel qëndror. Një, pra, existon pos... një iniciative t'ilë? Po, po duket se ka zëra që po qarkullojnë se do të ketë një iniciativë. Do t'jenë personat e uh, njëjtë të cilet pra kanë qëndruar edhe në partitët tjera me frym fetarën kaluarën, po, apo ka janë personat tjerë? Po, persona po, po tjer? ka, ka gjosa që të integrohën edhe ata dhe bashkë me ta të delë në pa një lëvizje e re politike, Shumë do të kisha dëshiru me kuptue këtë termin me frim fetare, qka, qka nën kuptohet me këte? Por shumë partia demokristiane, a është po, me frim fetare a jo? Ose po, partia drejtsis? Po, po, part po njën dy kra ne kem e, sharu këto e, parti, apo iniciativa politike në Kosovë, e kem sharu në emisionit e kaluara po. që e, partia drejtsis ka qenë një pateric e PDK-s, pra që i ka shërbju dhe ka qenë gjithmonë në koalicion në përfundimtar pa. me PDK-n, dhe kur dhe asë njëherë me LDK-n si koalicion Përse përfundimtar. Kësë është kryu nga partia demokratike? Po pa, është kontrolu nga partia e, demokratike, e, të gjitha vendimarjet mrena PDK-s, janë filtru së pari, pas të i ka nërë në, në në vendimarje. Shka ka pasë shumë vetore, pra po e përmenë profesori, me qenë se ju keni po, po, Dricis, qenë edhe vetë pjesë e partisë dhejtësis. Po, po, po. Po, e kom udhëhet që e dhe Gjilanit, ku kom qenë edhe kandidat për kryetarë komune dhe një disa vite, një mandat, kom qenë edhe këshiltarë komunal në Gjilan, në kuvendin komunal të Gjilanit. Dhe, kështu, këto lëvizje... Prenda po, partisë të drejtësis? Frim fetare. Tashtë frim fetare i bje i bje që në rrasë se partia drejtësis ka pas frim fetare, uh -huh. nënkupton që synimi finali i saj ka qenë ardhja në pushtet ose synimi final të jetë shëriati në Kosovë. E që ka qenë atër synim? Jo, ka qenë partia drejtësis e ka pas një program shumë të mirë. Sinëqeresht, sepse ka qenë subjekt politik konservator, pra ruajtjen dhe kultivimin e vlerave komtare dhe fetare. Por, është keq kuptu në, në mas, në media edhe të tje, dhe shantajet edhe goditjet nga mbranda, që nuk kalon të, të rritit kjo, kjo subjekt dhe kjo, kjo platform politike, kryesisht ka orën nga krerët e saj, përqarja e tyre, dhe pastaj krimi iniciativave të reja, jashta, pëtës. Në no, anën tjetër e kena pas një parti social-demokrate, demokristiane. Demokristiane, Mark Krasnicit. Mark Krasnicit, tani ka qenë kjo Zef Kushi, ish minister i financav ka qenë, pa marë parasysh. Pa, pa. Pra, kanë qenë fryma fetare, po flasë për partijin e, e drejtsis dhe planin e saj, pasi që e di se kom punun për me ta. Do dhëmë, projektin e kom pas ndorë, e kom shtyjat projekt. Por që, pra, a ka pas fryma fetare brenda, apo s'ka pas? Ka pas fryma fetare, pasi që piksynim kryesor ka qenë parandalimit të cilat ju në bo <coughs> shambull, shambull konkret në nore. Po? Uzimi administrativ, edhe këtu ishte paradoksi, mandej, ndej. Mm -hmm. Uzimi administrativ i cili u prodhua nga Enver Hoxhaj i pdk pëdëkës, si po? ministri arsimit, arsimit. për ndalimin e po. mbulesës mm -hmm. të vajzave muslimane shkola, në përshkolla, Deri sa në anën tjetër partijat rejtësis e lufton të këtë ullëzim administrativ, deri sa në anën tjetër ishin në koalicion të përbashket. Pra, dishka nuk shkon të këtu. Dhe kjo e bëri që unë të të largohëm nga kësë subjekt për këtë arsye të dyftyrsis, apo mës të them shumë fëtyrsis. Fyt, Dërsa në anën tjetër kena një parti eh, demokristiane, e cila ka trumpetuar gabushëm, pra edhe nuk ka pas po sukses. Ka trumpetuar e, që ne du të këthejemi në fene të parve ton, në thonjëza, që të mund të integromi në bashkimin Evropian dhe në Evropë. Në paganizëm më këthyja, që ka? Po, i bje, i, i bje ke u këthyja, si pas tyre me u këthyja në, në katolik, A, para që, në fakt, që në fakt e, Kosova Kosova nuk shuët si besim katolik. Këka qenë uh, qëllimi i të, po, Parti Social-Demokratë po, në Kosovë? Po, prandej s'ka pas demokristiane. Uh, demokristiane, falë. Prandej s'ka pas sukses. <clears throat> sepse njerëzit uh, identitetet e tyre nuk i ndrojnë letë. Besa janë fanatik uh, në identitetet e tyre. Vesh mas ato komptare dhe fetare, shqiptarët janë të shqiptarët e Kosovës kërësisht. Se ata të shqipni se kanë bo me sharinë. Profesor, e kam bo Si më ndërrejo, është mirë që të ketë partitë tila në Kosovë, apo dhe në vendet tjera, apo ndoshta nuk dhe duhej fare që të përzihej feja me politikë, dhe të jetë partitë të cilat janë politike dhe t'i përfshin interesat e të gjithëve në Kosovë, pa marë për asysh fenë. Kjo pyjtje sa dhe që është koncize, drejt për drejt dhe, dhe mjaftushëm, klara e në distinktja, mjaftushëm e qartë dhe kuptushme, nënte më gullën ajo ideja apo aj debati se e, feja a bënd të përzijet në politikë dhe ku janë dimensionet, ku fit për të përzirje se fes në jetën shëshërore e si do në jetën politike ndërshqiptarët, në rastin konkret të këni në Kosovë. Unë mendoj se E, feja duhet të jetë prezente në të gjitha porët e jetës e njerëjot. Feja si shkollë, si një edukatore, si një mësuese, e cila e, i ofron njerëjot mësime për të daluar të ligën nga e mjëra, të dëmshme nga e dobishme, ja? e raportet familjare, e raportet sociale dhe ka është në aspektin e edukimit. Pra, edhe brenda partive, brenda e, jo subjekteve si organizime shoshrore, por brenda jetës e individve të cilët i e, përfasojnë këto parti. Unë mendoj e, për këtë. E dyta, gjithashtu, e, mendoj se spektrit politik në Kosovë i mungon një parti konzervatore. Bile konzervatore ju vetëm në kuptimin islam. Parti konzervatore, si që tha profesori, që do të punante në ruajtjen e asaj që ka është borimore e jonja, e vlerave komtare. E kemi folni në një nga emisionet e kaluara, dalimin midis kulturës e një kombi dhe civilizimit. Pra, një parti e cila promovon vlerat këmtare të tona. E, në biseda me miqë, me, me qytetarët të këti vendi, e, kam rastis se ka iniciativa për themelimin e një partije të til, e një levizje të til, mbase base është aktuale tani kjo levizja e, demokracia konzervatore, zotëri Abdullah Klinakut, të cilin e, e qmoj shumë personalitetin dhe bagajin e ti intelektual dhe kontributin e ti që e ka dhanë në këtë shoshni. Por, gjithë një, e, duke pasur kujdes, që feja si fe të mos përdorët, si që është përdorër për gjatë egzistimit të partijës e drejtsisë. Partijës e drejtsisë... Kështë përdorër për të marë vota? për të marrë vota, e, në gjemate, në gjamija, në ndeja, <clears throat> e, nuk ka arrit të bindë votusin, qytetarin, se ka dalime me dis një partije politike në Kosovë me frim konservatore dhe anë tjetër dalimin e implementimit të shëriatit në një shëshrit një numër joj vogël i gjematit në Kosovë, e kanë akseptu e partin e drejci si një parti islame, që nuk ka të bajfare me, me atë qështje, branda saj ka pas figurat të ndreqme, njerëz, njerëz me bagajsh intelektual. Jo, jo, në varët, profesor, në varët që fa meja e bu. Po, nëse, jo në bu, neja, që <laughs> votu ka pas qef me një këtë fjallë, Pra, ja po për... thush që jam për shtatë. Pa, pa tjetër, së është përbytje e vjenjës votës. Pra, është keqë përdorër e feja... Marët ku, ku e, pra, e, në që fa në e u në në kemë. Natyrisht, base dhe sëtë, unë një deputet e, në parlamentin e Kosovës, të cilët në në e islamit, në në e jetës islame, e jashtë mundohet të shpërfaqet një evlija eti që janë ka dërguar për ti mbrojtur drejtat e muslimanëve në këtë vend. Sepse disa dhe deputet s'azan nuk bojnë. Kryesisht brenda lëvizjes vetëvendosje pra po votojnë ndaj lëvizjes vetëvendosje. Nuk janë vetëm brenda lëvizjes. Jo, po vazhdojnë ta mbrojnë ato, pra me mosvotimin e disa uh, ligjeve Shqo, të cilat janë uh, kundërshtim me mos me parimet të e i Ligjeve të dëmshme, pa. të cilat në ndesh me traditën tonë kombëtare, mm -hmm. me traditën e shekullore dhe onë E, po, jo, për, e, për, nuk do të kisha... Për dalim nga ajo, du të me shtu dhe këto. Për dalim nga ajo që e mbojnë këtë shëndrim, këta e, deputet, ne kemë edhe një deklarim publik të krerve fetar e, shqiptar në Kosovë. E kena një par... peshkvin, e kena një <coughs> Po, deklarat e përbashkët e tyne. Kondër kodit civil. Pa. Pa. Pra, e, kjo është vlerë e të gjitha besimeve vetare, mbrojtje e saj. Pra duhet të themë se e, e, Kosova ka nevoj për një, për një levizjet të tjilë, me i grumbullu njerëzit aty, nëse nuk mundet me dhanë ma shumë, spaku me i mbrojten të drejtat e asaj shtrese qytetare, në Kosovë që me ndonë se po ju shkilen, duke filluar nga e drejta e shkollimit të vajzave të mbuluara, e drejta e futje se një lënde e mbifen në shkollat publike të Kosovës dhe disa të drejta të tjera, gjithë duke pasur e, parasysh, duke e, e ditorë, E, saksisht se ku janë limitet e një partije konzervatore brenda kushtetutës dhe liqëmëris së shtetit tonë që është e, sekularist dhe, dhe ekshtë. Në këtë pikë... Në zmetin, unë, profesor, doktor, në, në zmetin pik... në Erbakan e ka, e ka një thënjët mirë, profesor, <coughs> me leje. thotë nëse politika nuk merët me qështjet e juja, sociale dhe fetare dhe komptare, atëherë, nëse ju nuk merën i me politikë, politika do të merët me ju. Pra është shumë e interes që agendat globaliste të cilat në avin, nga vinë nga jashtë, shembul konkret, kodit civil, të ketë një pararoj në vendin tonë edhe në politikë, po këtu nuk, kot, nuk do të thot një subjekt politik një fetar, ose një fetar. po qëllimi është të jetë një subjekt politik multifetar, Në tjenë aty muslimanët, katolikët, protestantët, hebrejnjët nëse katët ilë dhe votusë, pra ne tjena në tjenë të mbrojtje, me qëllim të mbrojtje së interesave komptare dhe fetare të popullit popullitonë, që jënë edhe fetare që jënë të, të, të shumë. Në Britani, për shambull, partia e konservatorë, është një ndë partit më të fuqeshme. Për edhe në Gjermani e ki CDU, Por, nështë kristisht demokratisht e union, aspak CDU. Aspak nuk e cenonë, strukturën socialet e Britanisë. Por Britanis. këtu dalimi nga kjo që po flasim tani, pra një subjekt politik, konservator i mbrojtjes e vlerave komptare dhe fetare të të gjitha fejve në Kosovë, kjo është e mirë qenë, po këtu dalimi është që po bohën dalime në vetë themelim dhe iniciativa të themelimit të... Po janë po e ke të. Kjo është... në fundi po del keqë përdorje, ose ka dhe të tilë, që, që thojmë një njëtjën e ka të pastërt, pa. po fundi rrugët po të Para 3 vite, mu e më është, është bënjë një njëftes nga liderët të quj, nga udhëhetset e partijës e drejtsis, të cilët janë jan, jan shpërnda në gjasht entitete politike në Kosovë, e po, që mos zvalë, po muj edhe une, me dhëmë dë dhe një kontribut në bashkimin e këtyre njerëzve për të kryuar një levizje konzervatore për disa muaj reshtë në kontakte me ta, në vizita e, në përqytetet e Kosovës e me, me ish u dhecit e kësaj partije, kam vrejtë se aty s'ka bukma. E, ata njerës të cilët më parë e kanë udhequr drejcis, e partinë e drejtsis, e kanë shumë të vështirë që të eri bashkohen dhe të kryojnë atë që them se i nevojitet spektrit politik të Kosovës. Arenet, kush janë këta personat të tjerë? Kene informacione se kush janë iniciator tani për themelimin e një partijetri? Pa, i valoj, ti krenore të ashtë po të po, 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 i sinqertë të gjitha kartat, E, reale për iniciativë të re jënë djegë, ata që i kanë shty. E vetë mja kartë që mund të del, mund të dalë, mund të me dalë nëj halil kastrat i e, iniciativave jo qeveritare që mund me shty nëj ide të tilë,

në bazë të asaj që shohë. Që i prekë gjatë rrëmëtisht me të. Edhe ka gjazë që mandej në këtë iniciativë pëse po. jo të bashkan emrat e ish e, të njohurve në këtë fush e, të mbrojtjes vlerave fetare mbrena politikës, nga ona e politikës, që kanë qimë në partinë e drejtsistë që të i bashkanditën Uh, iniciativës rre, por se... Në që ose të ta themelon të Alil Kastrati, pra me një audiencë kogja të madhe, uh. me një pëlqyshmëri shumë të madhe të njerëzë, përshka këtë aktivitetit ti humanitar. Uh. Me ndoni që ndoshta do të kishte kogja shumë sukses? Unë personalisht, uh, se moret. të mora, eh, personalisht me se suksesi në qështje humanitare, <laughs> dalon shumë nga sukseset në politikë. Politika, politika profesor, e sa një, një, një gjuhë dhe një rafsh, dhe një metodë krejtë si shtjetët për... për ma, Vecë masi që e parafrazova e një Zotri Halil Kastratit. Mos harrojmë diçka tjetër, që a i njeri me iniciativën e ti ka, ka bo revolucion mrena, mrena Kosovës, me ndima, me asistencë për për të moshuarit pa për kujdesje dhe një kontribut merituar që të votojnë ka e ka e ka vënë një pjesë të punës së qeverisë të shtetit që po, shteti u jo ka po qenë dashur po a janë të gatshëm qytetarët e Kosovës votojen, pra e pjese, pjese, të votojnë, pra është mendësia që krejt të varet pasi që kam qenë pjesë pasi po? që kam qenë pjesë një iniciative eh politike, unë vlerësoj se tani qytetarët janë shumë të kujdesshëm kënë të avotojnë, të gjithë kanë me bo një farkanari në farmatje, se kush do t'i prijë dhe thojza, një jetin të cilin e kanë. Jo të manipulohen si që në manipulohen dheri më, më sotë. Falimderit që ishqit pjesë e këti emisioni, një tem të nxajshme, do të kemi të djelen pra në një emision më të zgjeruar ku do të flasim për lëvizjen, për praktisjen e fesë islame dhe kush që ndronë prapa. Ndërka është njësër në mbrëma, do të akuemi me një tem tjetër nga konspiracioni shumë interesante. Dere atë her në atër një dëminë peqë.